محمد يا رسول الله، يا حبيب الله محمد. رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Falëndrimet e panumërta i meriton vetëm Allahu i lartësuar, Zoti dhe lëshani i madh dhe lëshani i madh. Mbështetje ndihmë vetëm prej Allahut fuqi plotë kërkon. Salavat dhe selam, përshëndetje të ndruar vëllezër dhe xhamat, veçanti ditën e xhumas. Por edhe jo vetëm ditën e xhumas, ja për çelën të dëgojë të Muhamedit alayhi salatu wassalam, familjes së tij, shokëve të tij. Gjitha ta të sëdhe këmë basurë, dhe në dhe të basurë, inshallah, me mundësit e tona rrugën e ti të erën ditë në gjykimit, duke vequ gjithmonë për atë në prioriteteve tonë të se të kemi në këtë botë, nga prioritetet më të rëndësishme, që me lënë dikanë mrapa prej pasardhësve të shikimtarë, të cilët do të njohin Allahën e lartësuar, të njohin për nga mërë tonë, sallallahu aleyhi ve sellem, dhe inshallah kështu do të vazhdoj tjerë në ditë në gjikimi. Në jamën e kaluam pak diçka, por ose të më disa nga thesaret, ose të thëmë kështu që kanë bënë nga porosite për nga berit tonë Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, kushtuar biografis për nga berit dhe personalitetit tonë të për nga berit sallallahu aleyhi ve sellem, në mënyrë që jetën tonë me bërë përpjekje, me afru sa ma shumë, me familiarizu, thamë, me personalitet në pejgamberit tonë, sallallahu aleyhi ve sellem. Zatë, kjo është qëllimi final i gjithë diskutimeve, bisedeve, analizeve, interpretimeve, të cilët i bohën figurës pejgamberit tonë, sallallahu aleyhi ve sellem. Fillimi i ajetit të fundit të kapitullit El-Feth, javën e kaluar pak në esqaroj se nuk krahasohet figura e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, jeta e pejgamberit, emri Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, asgjë tjetër, për shkak se është i pakrahasueshëm. Këtë e tham li yudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah. Çto kemi qenë pak javën e kaluar, do tëtë Muhammed a.s. ka dal edhe ka arë me fjallin e fakit, e fejnë e vërtet, tash me idejen dhe mendimin të cilën ka arë pejgamberi jonë sallallahu aleyhi ve sellem, burimin e ka të Allahu i lartësuar, është dije e Zotit. Dhe aje personifikon dijen e Zotit, kuptimin, manajen e fjallës e Zotit në ftyrën e tokës, këtu të ne. Pra ndaj, gjithë të tentim, ose zdo arvaqje me krahasu ide në pejgamberit alayhis salam me ide tjera është e kotë, është e pavend. E para kjo, e dyta, duke qenë se Muhammedi alayhis salam e ka bartë këtë mision, e ka bartë kuptimin e fjallës Allahot, kuptimin e dijë Zotit e ka bartë në tokë, ta shëta Muhammedi alayhis salam si qenje biologike me krahasu me dikant tjetër është e pavend. Nuk shkon kjo. Dhe besimtari thamë kështu duhet me ndërtu pozicionin e vetë, karshi fjallës Allahot dhe karshi personalitet e pejgamberit a.s. dhe kjo kërrejt në fund arrim përmes besimit, a? Përmes imanit. Dhe sot nuk do të ndane ma shumë, po të nuk përbën një hyrje të vogël, për të thëmë dishka tjetër, se mësusi i mirë e dëshmon vetën të nëzënsit reflektimin e vetë të e ka pedagogu i mirë. Mësusi i mirë, profesori i mirë, nuk mjafton veçën me qenë i mirë nëse nuk e dëshmon vetën para atyre të cilët ligjeron, para atyre të cilët letë, para atyre të cilët i drejtohet. Dhe na, dasht e pa dasht, për Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, këna thonë, këna me fojnë superlativ, sa ata e ka zgjedhë Zoti. Mirë po,
për me tregu tash bereqetin, atë impaktin, atë ndikimin, se si ka ndiku shkolla e Muhammedit a.s. për rrëth atyre me cilët është kujdes dhe ka jetu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sepse, të ndërohë vëllezër dhe xhamat, një sen duhet me pas parasysh. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam me mësimët e tyre ka ndërtu një shkollë në vetë, një shkollë të mendimit. Tham edhe një javën e kaluar, edhe ato dhe javë që i përmendëm, a i ka arë me diçka të rejë në shoqëria ti, me diçka e pa njoftu. I kanë bë barë dhe rezistent si me vetë me nga vetë alesa. Se i në konë sendet të reja kanë qenë, sendet pa njoftura, sendet pa pranushme. Bila ata smuqë që me marë me mend se një dyte, ky me këto mësime, Resulullah sallallahu alejhi vesellem që ka arë ka me triumfu. Dhe e dimi se shaka ndodhë, nuk përdu me hinë ati, por sot përdu me folë veç pak. Se ky burë, ky pejgamber që ka arë, ki kalon gjurë, ki ka eduku gjeneratë, kalon brapa. Dhe tash mësimet e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem, qëfar impakti, qëfar ndikimi kam pas me njerëzit të cita i ka jetu. Thjesht kune ka bo të rbije pejgamberi a.s. Dhe nëse Muhammedi a.s. ata shokët e vetë, e ka ngrit një gjeneratë të edukuar. Ai edukim është një proces i vazhdueshëm i cili duhet më na prek edhe mua edhe ty edhe tjetër. Edhe duhet më i prek musliman deri në ditën e gjykimit. Do thotë, nuk është ideja vetëm që më fol për pejgamberin. Ideja tash është më fol ndikimi i pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Edukimi i tij i gjeneratës parë, se si e ka edukuar gjeneratën e parë, cili ka qenë ndikimi i tij te ta. Dhe çfarë ata kanë përfituar pastaj për mësimeve të pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Unë po e marr vetëm shkurtimisht përmes një pyetje, po du me e paraqit sot të xhamatit. Inshallah ja arrit diçka me thonën se çfarë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka na thënë dhe si ata e kanë kuptuar pejgamberin alaihis salam. Cili ka qenë ndikimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Një ditë prej ditës Muhammedi sallallahu alaihi wasallam disa nga shokët e tij ja ka shtruar të njëjtën pyetje. Pyetja ishte këtu: si e kuptoni dunjaja? Çfarë dhe ju dha dunjaja, bota juve, kjo bota, fjala për këtë botë ku jetoni? Çka rritet me marë prej saj dunjaje? Si po e kuptoni ju këtë botë, qëndrimin tuaj në këtë botë, dhe çfarë po pritni prej saj? Çka ju dha juve dunjaja më shkurt? Cila ishte dëshira juaj më e madhe që ju përfitua diçka prej kësaj bote? Dhe këtë pyetje xhamati ja shoi Abubekrit një herë, radiallahu anhu, Allah qoftë i kënaqur me to. E ju e dini personalitetin e Abubekrit, për xhamatin është i njohur, për besimtarët është i njohur, halifja i parë mas dekës së pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, edhe shumë nimet e vlera të tjera që i ka figura dhe personaliteti e Abubekrit radiallahu. Dhe vetë kështu pejgamberi alayhis salam, ja Abubekër, çka të ka afruar dynjaja ti? Çka deshte për gjinojë, çka fitove? Që shëndite vetëm prej dynjajës? Abubekër radiallahu anhu, që kjo është shkolla e Muhamedit, që ta që përdu me thonë sot në xhamat, se këto vlera nuk kanë qenë veç për ata, se këto janë vlera të cilës sot i duen njerëzimit të evin, ditën e gjykimit. Tha, ato që e kumë fitu prej dynjajës, ma shumë të është në një qëndrimi pranteje, ja Resulullah. Shumë jam i kënaqur me fjalë tjera që Allah më ka mundësu, me jetu në kohën tënde, me të njohë tyje, me shku për mas teje. Do më thonë, e para çështje që e kum fitu nga dynjaja është në faka e jeme që une kum pas me nejtë edhe me qëndru me tyje. E dyta tha, se tri gjëra që i
i keni fitu prej kësaj dynjaje. Çështja e dytë tha, xhamat. Tha, të shikuarit që ka mundësu Allah Gjeleshan hu me të pa atyje. Jem falëndërus për Zotë që i ka bru dynjani e për shkak se po të qëndroj aferteje, pasaj po të shof tije, edhe hargjimi e treta, edhe hargjimi i pasuris të që e kum fitu në këtë bot, i tër hargjimi i pasuris time vetëm për tyje. Shqaritas, që dëna e marmi, dhe nëse e vendosmi këtë përgjigje të Ebu Bekrit radiallahu anhu, dhe më thonë, cila ishte dëshira dhe që ka dhe ty dunjaja, tri gjëra përmendi javëve këtë. E para, kum pas fati ja Resulullah që në këtë botë kum qëndru pran tyje, kum pas fatin që të kum shiku tyje, edhe këtë pasurin të cilën e kum fitu në këtë botë, knasia ma ma dhe jeme që e kum hargju për tyje. Kjo përgjigje e Ebu Bekrit nuk ka qenë e rastit. Kjo përgjigje e Ebu Bekrit ka qenë përvetësim xhamat, i një mendësie të re të cilën Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka arrit me mbjell me edukatën e tij te ajo gjenerat. Unë nuk e di se kështu çish po të ngllon kështu. Vetë të kërkosh prej një banorit të Mekës të shekullit të mesit të shekullit 7 përgjigje të këtilla su ku të shikadhon e Ebu Bekri është jo normale. Është normale vetëm pasi që ata kanë jetu me pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. S'ka kur që personale. Unë jam i kënaqur që po qëndrojmë me tyje. Dunjaja ma ka dhonë mundësinin me të shiku tyje ja Resulullah. Edhe pasurit e cilin e kam fitu, do të hargjoj për tyje. Këto tri sende kanë qenë knasia me madhe që dunjaja ja ka dhonë Ebu Bekrit. Kur e ka pikë pejgamberi alayhis salam, tri gjëra që ty, ja Ebu Bekrit, t'i dha dunjaja. Kjo përgjigje e Ebu Bekrit, pa Muhammedin alayhis salam, dhe pa ndikimin e mësimeve të pejgamberit, pa edukatën, pa shkollën, pa pedagogjinë, e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, xhamat harron nëse kanë mundën me ndodhë, jo vetëm Ebu Bekri, po të kush do tjetër që e kënë në shtatë. Se kanë jetu krejt me një mentalitet dhe mendësi tjetër. Ideja është tash kur po flasni për pejgamberin, ndikimi i mësimeve të pejgamberit alaihi salam në edukimin e gjeneratave. Dhe kështu do të thonë vjen një përgjigje, dhe s'ka qysh do të vinë të përgjigje tjetër nga personaliteti dhe shahsia e Ebu Bekri radiallahu anhu, mas ju bo musliman. E njëta pyetje i është shtrua dhe Omerit radiallahu anhu. Omer, çfar përfitove nga dynjaja? Pyetja Omerit radiallahu anhu, ja Resulullah, ishte përgjigja e tij. Urdhërimi për të mirë, edhe nëse bëhet fjalë që ata duhet me bëhë fshehur azi. Unë tash përgjigja po kalon testit, ta thëmë kështu, po kalon të Omeri. Urdhë për të mirë, edhe nëse bëhet fjalë për fshehur azi. Ndalimi e dytja nga e keqja, edhe nëse duhet me dalë edhe hap të azi me ndalë të keqja. Edhe e treta, folja me folë të drejtën edhe hakin edhe nëse aja i aprish qefin njerëzve. Kjo është aja të cilën thotë Omeri radiallahu anhu, ja Resulullah, e kum arrit prej tri gjërave nga knasia të cilën kam jetu në këtë botë. Dhe tash urdhë për të mirë, nëse duhet edhe fshehu razi diku në mi thonë në shku, hej, kadebe se kjo zbonë, nuk është mirë e sënë ato në këtonë. Ndalimi ka keqa nëse duhet edhe mu balafaqin edhe me opinionin. Hap të zi. Edhe treta, qëndrimi me të drejtën
edhe me hakin, edhe nëse bëhet fjalë që për me aprish qefin njerëzve edhe të tjerëve nëse është ajo e hidhur për njerëzit. Shqallit tash një përgjigje e Omeri radiallahu anhu e shkollës së pejgamberit sallallahu alejhi vesellem. Nëse mundemi me vërejt të këto tri përgjigje, për tri sende, të cilët i kanë veçu sahabët, dy njerëz që kanë jetu me pejgamberin alejhi vesellem, as gjithë ka të bëjmë me diçka personale. Po shkak se qëndrimi jonë këtë dunja, sot në jetën tonë përdiqme, shumë lidhët me qështje të cilët kanë bëjmë me vetën tonë. Edukimi i shkollës pejgamberit sallallahu alejhi vesellem, edhe ndikimi i mësimeve të tij te njerëzit, fare s'ka bëjmë me hallin për vetën, por gjithmonë ka bëjmë me veprimtarinë e tyre, të cilët ata kanë mundësi me ndiku të të tjerët. Do më thonë të publiku, të shoqëria, të opinioni. Se edhe urdhë për të mirë edhe fshorazi, edhe ndalimi nga keqja nëse duhet edhe haptazi, edhe thënja e të drejtës, nëse dhe aprish njerëzin qerve, s'ka të bëj vesh për vetën. Kjo ka të bëj edhe me opinionin dhe me të tjerët. Që kishte ndikimi edhe impakti i shkollës së pejgamberit sallallahu alejhi vesellem. Madrasatu Nabawiyya sallallahu alaihi wasallam. Të njëjtën pyetje i shtrua Uthmanit radhiyallahu anhu nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. I veçon ja Uthman tri sende, me të cilët ti do të kishe veçuar këtë botë, cilët janë ato? Uthmani radhiyallahu anhu tha, për veprat që do të kishe veçuar këtë botë, që do të më kishin sjell tansi, është ushqimi i të varfërit. Kujdesi për ata të cilët kanë nevojë. E dyta, për hapja e paqes, selamit, njerëzit me mujtën mu bo unë e shkaktar që të tjerët edhe vetë unë me jetu në rehatin, paqe. Me largu fitnjën, me largu përqarjen, me largu ato sendet të cilët i rëndojnë besimtarët edhe musliman. Edhe treta, falja natën kur njerëzit jenë në gjumë, që që e i badetit tas. Tash edhe Omeri, Ebu Bekri, edhe Omeri, edhe përgjigje e Uthmanit. Këtë është ideja se na shumë këna folë për pejgamberin, dhe ashtë dimi se të në mujnë e lingjës pejgamberit a.s. dhe vazhdojmë të lasin për Resulullah sallallahu alaihi wasallam. I po do të ishte shumë mirë me i pa frytet e edukimit edhe arsimit të asaj generatën nga mësimet e këti njeri. Po shkak se këto flyte, kjo edukim, më nuk kushtëzohet me distancën kohore prej pejgamberit e të na. Kjo edukim është detyrim, është model, është shëmbulltyre muslimani dhe në ditën e gjykimit. Ushqyrja të vafri, tha Omeri, Uthmani radhiyallahu anhu, për hapja e paqes edhe selamit, edhe falja natën kur të gjithë të tjerët janë në gjumë. Tri sende që unë do të kisha veçu dhe do t'i kërkoja prej dunjajës. Edhe te Uthmani nuk kena diçka personale. Edhe e pyesin edhe Aliu radhiyallahu anhu pejgamberi alayhis salam. Qa do të kisha veçu tre sende në gjumë? Aliu radhiyallahu anhu dhe tri vlera do të kisha veçu. Ja Resulullah, o i dërguar Allah. Nderimi i musafirit, agjërimi ditëve gjata të verës, kur është marrën, edhe i pamërshirshëm ndaj armikut kur jam fush betej. I pamërshirshëm goditja me të gjitha forcët ndaj armikut, ama kur jam fush betej, kur dal me luftu s'ka ma ati, rahme s'ka më shirë, e na përbal me një tjetër. Shqarit ashtë, unë i mora rastësisht, jo rastësisht po do me thonë, se po e përfundoj, jo rastësisht i mora tutë katër sahabët që ka qenë halife, drejtus të umetit pas djekës pejgamberit alejhis salam. Dhe pyetja pejgamberit alejhis salam shtruar atyre, çka po doni prej dunjajës? Asnjë s'ka të bëjë me gjëra personale. Krejt përgjigjet aty kanë qenë me hallin e umetit, me hallin e shoqërisë, me detin e të tjerëve dhe të muslimanëve dhe besimtarëve.
që kja shkolla pejgamberit sallallahu alejhi vesellem, po cëna kanë folë shumë, ama për ndikimin edhe impaktin që ka pas mësimet e ti në edukimin e gjeneratëve. Në një vindu se këto vlerët se ti përmenda, so gjenë mëse do mëzdashëm për qdo kënë prej neve dhe do të mbesin të tila, inshallah, të erin ditën e gjikimit. Lusim Allah në Gjeleshanu që tjetë razi, inshallah, Zotë Gjeleshanu më në bëmë prej atyre cilët edukomi, ne si gjeneratë dhe të tjerat prej mësimeve të pejgamberit tonë sallallahu aleyhi wasallam. Përmend,
tërna njifët hipës ose afëzbën, shkurt edhe shqip. Sepse, fjallë dhe hipës do të thot me barë, me mbrojë, me herujë, generatë mos generatë, prajë për në meri së lëdore në sëllëm. Te e në ditën e sori, pa asë një fije të shimi, te e në ditën e gjykimi, kësë zinxhiri i nxënjes dhe mësimit të Kur'anit për mend që ka me vazhdu, për shkak se është veçori eksplicite, veçori e jashtëzakonshme, vetëm e këti libri, të cilët e mësojnë njerëzit që e njohë dhe nuk e njohë gjuna, që e dinë dhe nuk e dinë gjuna, nuk ka shkush me njohë gjuhën e arabe me mësu Kur'anin për mend. Të gjithë porë, të gjithë gjuhët e botës, të cilët i përkasin kulturës islamë, pavarësisht e njohëtën apo nuk e njohëtën gjuhën, ata këtë në rregullime me mucize të Kur'anit fisnik, e dëshmojnë për mes nxënjes së tij dhe memorizimit në kokat e tyre për mend. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më të nderuarit e umetit tim janë bardhësit e Kur'anit. Ata që e bardhë, që e mësojnë, apo zlarë ashtë. Më të nderuarit e umetit tim janë bardhësit e Kur'anit. Dhe thotë me një hadith tjetër e Sulejmanit sallallahu alaihi wasallam, lexuesit e Kur'anit janë dosbarët e Allahut. Apo zlarë, Kur'anit, lexuesit, mësuesit e Kur'anit, janë miqë e Allah. Por dhe i se ata janë miqë e Allah, të përgëmire e selam, jetë veqëore dhe ti. Dhe hafizarë të Kur'ani, kultivimi i hifzit, është një veqëri që të ofron dhe të bënë miqë me Allah dhe Rasul. Kjo është një veqëri që i takon këti librit, e për cilë edhe këmë e sësaj të shmohën mrekullia Allah dhe Rasul. Ka ndonë një luft, pas vdekjes për jamet a e sena. Sa është e nësishë memorizimi i Kur'anit? Êshtë pak se Allah më rrënda thonë, inna nëhë në nëzët me dhikrë dhe hajtinale të ndë hafën. Që qëmi? Ne e kemi zbit Kur'anit. Ne e kemi zbit, të të Allah. Pra ndaj, edhe sukur që shekën në zbit, ne e kemi marë për si për me rrëjmë dhe ne dhe të rrëjmë atë. Që të të rrëjmë Allah e Kur'anit? Nuk ka qenë veçori e Tevratit, e Zeburit, edhe e Injilit mërë. Garancia për paprekshmërinë e Kur'anit, originalitetin e ti, tehnin, ditin e gjykimit, përveç të cjerave, gjemat është siguru edhe përveç hifzit edhe memorizimit edhe rrua që se Kur'anit. Por ato Allah më ka thonë Kur'anit, që qëve? Fatin e libreve dhe ma parë që nga ka ndonë njërë zëndohë. Njërëzit nuk e ka matë besin e lavanetin me qëndrimin e tërën dhe libreve të pashtë. Se kanë rrujtë originalitetin, kanë fund durë, kanë prejtë, kanë dëshuar. Fatin e librit të fundit, edhe pengamberit fundit, nuk që atërën njërëzit, se jo dhe këmi rrasin durë. Jo dhe kanë rrishonit. Por ato zote e ka matë sëbër, originalitetin, pa preshmërin e Kur'anit dhe e kutve. Një nga formën e kësaj është edhe regjistrimi i Kur'anit në memorjen e njerëzit dhe duke u bërë hafëzët dhe hifzin e pranë. Pas betejës i Jemamës, ka nëllë i betejë, orën e më bekërë dhe Allah mu, ju më rrahë mishtë dhe të hafëzëllahë. Dhe, ka shku Amiri dhe më bekërë, ka thonë, nëse në ndodhë në një betej që qështu, ende s'ka qeni të burë, ka qeni shkua, për gjej të burë me nëmën të rane. Dhe e thotë, nëse në ndodhë në një betej që qështu. Po shkojnë ata që e dinë për me, për vdesin e vëzlarë. Me vdekin e vëzlarë, e kërë mundësit me hupe dhe originalitet i kërane. Pra në e thotë, të bëjnë, të bëjnë, të të bojnë me nëmën, të shkujnë me nëmën. A vërë të të bëjnë një punë që se ka bërë në me dhe se nërë, se më në me ose jam e me qëtëtëre, vaskona e kështu e kështu me nime. Mirë pa, me këshildimin e disa sahabëve dhe me ndrasin edhe e shkëtë.
e caktuar Zejd ibn Thabit, sekretar i përshkuesit e Timit Kallar. Zejd ibn Thabit thot kur ma ka oflu e bëbër dhe dhe lohon me e marë këtë dëty por më konë prej atyre si loj përgjesi për tubimin, shkrimin dhe tubimin e Kur'anit. Thot kështu, pasha Allah, sukur do të më kishin obliguar ta i majnë dhe njërën për kodra në sukët e mija, ma i letë do të ishte se sa përgjesia për me shkrim Kur'anit. Ma dhe të kësha bajnë në zinë një kodrës për më shpin, se me marë përgjesin për leximin e Kur'anit. Dhe është bërë për komisioni ati. Ka qenë kush? Qdo eti Kur'anit që do të bohe, duhet me u dëshmu prej dy dëshmitarve në formë të shkryuar. Dhe pas te kështë ka ti për mes me diskutohet. Vetëm një ajet e Kur'an, ka arru, po Allah që dhe shumë në gjithë dhe zedal, duhet të vërtet për nga meri që ka arru, dëri, mungë, në mesin tuaj. Që kja ajet, ka arru dhe Zejdi të komisioni për shkrimin e Kur'anit me një dëshmi, në formë të shkruar. Dhe këtu ka qenë një Huzejme el-Ensari i cilje ka të patonë më nekon të shkru me këtë ajet Kur'an dhe ja kërë këtë. Zejdi thatë i vetë një ajet Kur'an që ka arrun me një dëshmi të shkru me. Në ndërko, por me vërtetu saksin e ti rrëdhë komisioni që për atjit edhe 7-8 sahabe që e ka di përmenës këtë ajet. I vetë një dëshim që u bonë Kur'an, për shkrimi me një dëshmitarë shkuar, ose që kërë e Kur'anin, mirë po, kushtën për me shkrujt, kush e ka përcuve, ka përcuve apëzdojë. Se edhe 7-10 të tjerë e në fundë për rrëtë ati, edhe kanë dëshmu se kja jetë, ka zbitë edhe e njëmi përbënsh, dhe bradere me do të drejt do të vendoset në Kur'anin famdarë. Se këtë këtë ngora për shkak se kemi një ngjarje të veçantë, të thash, që edhe në katundin tonë, të shabë tonë, po vazhdojnë tradicja e nxjerrjeve se avëzlarë. Por nuk e di sa ka pasë katundë, se s'kom dhe një statistikë. Py Hafez Lacinit, Hafez Erhanit, Hafez Musaferit, ta shalat donit, py bashkën gjitën, po t'jasë për tonë, nëse të njësë e ti, mësë më të shkutojnë emrët e sesetën për me, oso shumë në nëci, e në cishme është që pojnë në bashkangitë e ti zinxhiri, edhe ti një mjetit, edhe ti bereqetit të rrua që se përmanit ka ta. Personalisht ti, hoqë për mua është gjarja në qarë, jo që pëtër këtë gjarja, kjo është veç shkasë. I shalla kam me dalë dhe i ti gjematit, edhe shumë të nxjerë të cilët kam me bëhetës. Kam me rrujtë përmanit. Ashtë krenaria një ona, që për këti katundi, për këti besimtarve, po i bashkangjitët dikush zinxhirit të atinë njërët të cilët e kanë memorizu, e kanë bo hejës edhe kontribuajnë në ruajqën e fjallës Allahotës. Pra dhe më në përgjë në përgjë, se këna ndjeri dhe veçanë që nesë, në seancën e dy të gjimore, të dy hapëzlarve, që së shpejti ishala do të promovojnë hirëzin e tyre, nesë të qenë të katundit tonë. Kush ka mundësi, kush ka dëshirë, se zgarën një orë gjithë për i tashët për i vazërë. Mas drejtës nesër, kanë me arë edhe komisioni, edhe dy hapëzlarë, dhe mas pojtës në mas drejtës, këtu në gjami, kanë me përcjelë seancën e dy gjimore, të këtu në dy hapëzlarë dhe tri, për para komisionin të ndërruar, i cili ka marë përcjepën me përcjelë punën e ti, deri në promovimin e plotë ku do të marrin titull në hafiz më 28 vjetor në duket, e që për ata ju do të cini t'i informu në kejë. Unë po thëmë si shka se më në ketë sërë për t'ja përkujtuar, po shka se nga mesi ju për deli njeri, i cili edhe për nga shumë të ditën, po e dëshmën se ka mundet edhe dëshirë me mbrojtë edhe memorizu Kur'anin. Allah më mbrojtë e atë që jetoj me Kur'an, Zotë që në shanë në mësë të edhe kur të hafëzlarë كبيرا والحمد لله كثيرا و
وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. ذكري الشلفات إيمان Çdo gjallës që ekziston, çdo gjë që jetën shijon, ja Allah të madhëron. Edhe dita kur gjallëron, edhe nata kur mbulon, edhe yjet kur ndriçojnë, ja Allah të madhëron. والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. Edhe lunja kur lunëzon, edhe mali kur gjelbron, dhe binbini kur këndon, ja Allah të madhëron. Edhe qjeli kur gjemon, dhe rufeja kur veton, edhe shiu kur pikon, ja Allah të madhëron. Allahu Akbar kabira, walhamdu lillahi kathira, wa subhana Allahi bukratan wa asila. Allahu Akbar kabira.